It now gives me a great pleasure to invite His Major General Ahmed Nasser Al-Rais, të ftoj presidentin e Interpol Ahmed Nasser Al-Rais për të patur fjalën e rastit. Thank you. Your Excellency Toland Bala, Minister of the Interior of Republic of Albania. Your Excellency Mohamed Romambek, Director General of Albanian State Police. Your Excellencies, esteemed Member of the Executive Committee, Secretary General, distinguished delegates, ladies and gentlemen, I am pleased to be here with you today as we open the 51st Interpol European Regional Conference. First, I would like to thank our Albanian host for the warm hospitality. It's a great occasion as this marks the first time Albania has welcomed us as a host country for this significant event. This year, the European Regional Conference comes at a time when Europe's security landscape is changing fast. From the rise of cybercrime, terrorism, climate change, to the migration challenges, Europe requires a unified and strategic policing response to these ongoing issues. In light of these challenges, the European Regional Conference presents an opportunity for member countries to engage in fruitful conversation, në bisedat, share intelligence, shumë të mira të inteligjencës dhe për të përmirësuar strategjitë bashkëpunuese. As well, we talk about collaboration. It's important to acknowledge është e rëndësishme që pranojmë connection between Interpol and the European Union. Midis Interpolit dhe together, dhe we share resources së bashku and expertise, dhe expertise on matter of joint interests. Në çështje që kanë të bëjnë me interesat tona të përbashkëta, në projekte të përbashkëta, regional policing agencies, me partnera juridike, Interpol, agjencive policore si për shembull Europol, Eurojust dhe Frontex, have increased access to Interpol databases. Të dhënat e bazave të Interpolit me trajnimin edhe në programet që rrisin kapacitetet. Kontributi Bashkimit Evropian në projektet e Interpolit, projects, si për shembull projekti UAPES, project Himaya, projekti Himaya project dhe projekti Ide të Kush është kaq i rëndësishëm për këtë emision. I would also like to highlight the key role of Interpol rolling kryesor të komitetit ekzekutiv të Interpolit, European members, veçanërisht anëtarët e Europian, të cilët janë integral në procesin e vendimarrjes. The European Executive Committee members Komiteti Ekzekutiv Evropian me anëtarët së bashku me të gjithë homologët luajnë një rol të rëndësishëm në ndërtimin dhe mbështetjen e partnerëve with European stakeholders. Me palët e interesuara europiane kryesore, kontributet e tyre janë shumë të rëndësishme gjatë këtij procesi. Në qindjetorin e Asamblesë së Përgjithshme që u mbajt në Vjenë vitin e kaluar, duke shënuar kështu një aktivitet të rëndësishëm për të gjitha efortet tona bashkëpunuese për sigurinë globale. Fal bashkëpunimit të Komitetit Ekzekutiv dhe Sekretarit të Përgjithshëm dhe të gjitha skuadrave të përfshira. Interpol was also able to invest Interpoli and develop new tools and solutions to strengthen policing capabilities across the 196 vende antare. Our secure global police communication system, including the 19 databases and the Interpol metaverse and other tools like AVA, dhe me të tjera si AVA, Interpol e inteligjencë artificiale, janë të gjitha në dispozicion për vendet europiane për të vështetur operacionet e tyre dhe për ndërtimin e kapaciteteve. Ju inkurajoj të gjithëve t'i përdorni për të mbështetur operacionet tuaja dhe të vazhdoni t'i përgjithësoni për të mbështetur përpjekjet për inteligjencën në Europë dhe në gjithë botën.